Më njanë shakave, çfarë na prek nga vlogerët tanë më të famshëm? Mund të them që vlogu hyn i radhës do të jetë vlogu më i mirë që mund të bëjmë. Është vlogu që ne do të nisemi me një destinacion që do ja themi pas disa kohësh në rrjetet tona sociale. Mos harroni të na ndiqni. Mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale nëse nuk e bëni akoma. Jo! Na duhet po të. A deshe ti me bo aventurë? Qetëso, mos i panikoni, e mori ilacin tashi. Ku do kthehemi më? Jo, atë kame. Dhe besoj me të vërtetë që ky do të jetë vlogu jonë më i paharrueshëm. Dua vetëm të ikë në shtëpi.